Të në ajo, po hurmat hahen tek. Do të thëtë nuk bën me ngrën 2 hurma. Duhet 1, 3, 5, maksimum 7. Okej, cila është historia ose fabula? Realisht, kjo shkruhet edhe fetaresht, do me thonë, tash unë s'du me hinë atë lëmin tjetër, se nuk jam e specializu në atë pjesë. Po, kom has, po, që thuhet, dhe aty gjithçka veçohet në gjëra tek, po nëse konsumohen më shumë se 7 hurma, nuk janë më të shëndetshme për organizmin, sepse përmbajnë shumë sheqer. Po, për që duhet të ngrën 1 ose 3, ti alen me 1 apo i hanë 3? Po në kryesisht me 3 se nuk është që konsumoj shumë ëmbël. Dhe më zanë me nërë, më blokon, si disë, ta them. Kështu që unë gjithmonë me 1. Dhe pushoj pak, pasaj me ushqimet që... Bëj iftar? Bëra me uj, pasaj dhe marrë... Edhe haje hurmën, nëse të duhet ndim për lëvizjen. Shfrytëzoj rastin që të gjithë shikuesve, po ashtu edhe Lorës, të uroj agjërim të pranuar të gjithëve. Edhe falemderit që edhe në këtë periudhë, në këtë kohë të iftarit, shoqëroheni me ne, e di që jam prezente në shtëpi të juaja, shumë respekt për të gjithë. Edhe Lorës po ashtu, dhe gjithë mysafirëve që vinë edhe në këtë muaj të Ramazanit, që sigurisht tregoj një respekt edhe për studion tonë, po edhe për mua personalisht. Me ta thënë të drejtën, nuk është që kumë bënë në iftar të ti ndëjherë. E para. Po bënë me gjithë shqiptarët. Me të gjithë shqiptarët. Kudo që janë, unë i uroj agjërim shumë të lehtë, uroj që t'i pranohet agjërime dhe krejt lutjet që ata i bëj. Kështu që edhe unë punina shumë mirë mesin e ju dhe të gjithë ata që këto momente janë të nashqë. Faleminderit shumë, Lora. Ky muaj Ramazanit, si që edhe e folëm pak në fillim, por edhe si që të shohim, të ka gjetë ndryshe, jo veç ky muaj, po një periudhë nga tetori që patem një aksident në shtëpi. Një aksident që maca kam po edhe që folëm pak ka qenë goxha serioza.